është një klub i ri, do thot tashmë opinioni sportive din, Suareka, një klub i formum, tashmë me objektiva të qarta, me ambicje të qarta, do thot për suksese të reja. Unë mendoj që jo vetëm unë personalisht, po edhe bashkëtarë tjerë dhe shok tjerë që kanë shumë përvojë futbollin e Kosovës, besoj që do të ta japë maksimumin, do të tentojmë atë përvojën që kena pas në për ekipe, ato sukseset që kena pas në për ekipe, ti provojmë të bëjmë prapë të Suareka. Unë e besoj që të një punë e modhe e gjithë klubit, pas që përshijet edhe këtu organizimi, do thotë, ajo ambicia e modhe, do thotë, dëshira e modhe e klubit për një organizim sa më të mirë, edhe unë e besoj punën e stafit edhe të bashkëtarëve.